Kur fjalën. Ish kryeministri Sali Berisha i ka bërthirë majorancës ta votojnë reformën që të mos i heqin vendit statusin kandidat në Bashkimin Evropian. Por votimi të bëhet pasi të pranohet rekomandimi 88. I lutem shumë drejtuesve të kuvendit nerin 88 t'ia dorëzojnë çdo deputeti të përkthyer shqip dhe anglisht. Mos bëjmë loj ku kam shef. Opozita ka shumë vërejtje, por i ka lanë me njën për një interes të madh. Vjen e voton mbi bazën e kësaj. Thirrjet janë, po nuk votuat. Do shikojmë statusin. Më e rënda që ka ndodhur ndonjëherë. Opozita garantoi Berisha, nuk do lejoj kur kapjen e drejtësisë nga Rama. Nuk ka opozitë në botë që të guxojë të votojë për t'i dhënë cilësat në dorë. Ti bëj kasmën sistemit drejtësisë dhe vendit vet. Ta nxjerrat e jashtë BE-s duke i dhënë një kryeministri si Edi Rama drejtësinë në dorë. Asnjë një mi vrejtje ka mund për te, po as ati, as Luzim Bashk, as cili do që të vimë rapa. As Panelicinos, as cili do që të vimë rapa. Nuk ka gjë në botë që mund t'imponoj opozitës të lëshoj drejtsin në dorë të diramës. Hiqen nga menja. Berisha nuk i kurseu thumbimet për drejtuesen e seancës Leskaj, duke i kujtuar vendimin e gjykatës kushtetuese për mandatin. Je bërë tani personi me i fuqishëm i Partisë Socialiste pas Edi Ramës, masi mrekullisht arritet i hash kokën edhe koqo kokë dhimës për cilin që është e vërteta s'kam asë një keqardhje. Seanca e sejintes në kuvend ishte relativisht e qetë me të vetmi në debat me spalve, kushtuar tenderave të energjisë. Ministër do majtë mendë si elektrifikusi i Ostrenit dhe e që soli erësirë në dhërmi. Nuk the asë një fjalë qytetarve pse duhet që të paguajnë taksa paguesit shqiptar 8 miliard e gjysëm lek për të bërë çfarë, për të ditur se cili konsumator banon ku. Është e turpshme. Janë binë 100 biznese që figurojnë familjar dhe ndërkohë janë biznese. Pra ndaj duhet kjo dhe vetëm për 2-3 muaj nëse do të realizohet një mirë administrimi mirë, gjitha para lahet. Dhe ky është investim tepër i nevojshëm, kështu që deputetit tenderave nuk kam çfarë të bëj.